Dita, bje në mbledhjen e grupit parlamentar, fola dhe për dezinformimin. Besoj se të gjithë bjem dakord se duhen krijuar instrumenta në duart qytetarëve për të kuptuar të vërtetat, gjysmë të vërtetat, edhe gënjeshtrat me bisht. Gënjeshtra u thon shumë shpejt, por e vërteta mbrin gjithmonë. Në një kohë kur lajmet e rreme përhapen me shpejtësi alarmante, dëmi që ato shkaktojnë është real. Keq informim, zemrim dhe humbje besimi. Klikimi dhe çdo shpërndarje pa verifikim i jep forcë gënjeshtrës. Prandaj të ndalemi, të kontrollojmë burimin dhe të mendojmë kritikisht. Është një akt përgjegjësie qytetare. E vërteta nuk ka nevojë të bërtas, ajo qëndron dhe kur zëri i saj është pak më i qetë. Ase harrova për cilën doja të flisja. Kishte dalë edhe bufi me sorrat me lajme të rreme prej mëngjesit. Meqenëse ai lajm i mbrëmshëm kishte qenë i rrem. Unë ja kam marrë dorën këtij maskaraj, por lajmet e rreme janë një problem shëndetësor i rënd për shoqërinë dhe demokracinë, të cilat duhen kuruar e gjetur ilaçe për t'i trajtuar. Ju përshëndes.